Në jetën për ti që çfarë bën në Londër, se kur themi Londër, direkt na vinë në mundje disa gjëra atipike që bëjnë shqiptarët andej. Po, edhe sikur të merresha me aktivitetet atila, për cilat mburren kolegë të ndryshëm që jetojnë atje, nuk do guxoja ta promovoja, sepse është gabim edhe nga ana morale, po është gabim edhe kushdo që e bën i ka pa vetëm sherrin. Gjithë ata që kanë jetuar në Londër dhe janë hapë, kanë thënë që unë bëj këtë, bëj atë. Ti çfarë bën në Londër? Si është ndërtuar jeta jote aty? Po, faktikisht merrem me tre industri të ndryshme. Merrem me industrinë e ndërtimeve, kam role supervizor, role menaxheriale, kam role middleman, për shembull mund të marr një punë dikun, kam 3-4 grupe pune, të cilët kompletojnë punën, pra me industrinë e ndërtimeve, të cilën e du, sepse qysh nga baba imi, cili ka qenë oficer në Shqipëri, po në Greqi ka arrit me lek ndërtimi, kështu që ndërtimet e konstruksionit i du. Kjo është një industri, pastaj është industria e muzikës, sigurisht me të cilën nuk shkputem, edhe nuk shkputem dot, po as nuk duhet shkputem. Kam shumë të rinj e të reja atje që interesohen, u prodhoi këngë, edhe I'm doing good, po ja qoj mirë. Domthonë kam studion time, po ja qoj shumë mirë.